Opinion mundësohet nga Vodafone. Mirë se erdhët në Vodafone, i vetmi rrjet 3G në Shqipëri. Internet me shpejtësi shumë të lartë në celularin tuaj me Vodafone Mobile Internet Access. Për vetëm 60 lekë në ditë, përfitoni paketën ditore prej 30 MB ose për vetëm 300 lekë, zgjidhni paketën javore prej 200 MB. Për të blerë paketën tuaj, telefononi 131. Avantazhet e teknologjisë 3G, ekskluzivisht nga Vodafone. Vodafone, power to you. Shqipëria duhet të ndjekë të paktën shembullin e Tunizisë. Ik, largohu. Këtë të shtyme do t'ja japin shqiptarët me 21 janar. Do ta shihni se e keni, po nuk e shikoni në prag derës. Sistemi politik del jashtë loje. Saliu do pranojë zgjidhjen e re, zgjidhjen politike. Nuk mund më të kapërcehen si ç'kapërcehen të vdekurit në një fushë plot me të vdekur pas një lufte. Janë vrarë tre. Ju garantoj, jemi të përgatitur për ta korrur fitoren dhe me 13.000. Asgjë nuk janë. Kjo e keqe do të shkojë dhe më tej. Jo, dhunës për pushtet. Si desapareció En mí aparecerá. Creyeron que murió. Ama Espresso. Per gli amanti del caffè. Pero renacerá. Zgjidh një nga kompletet Chateau Dax, sepse Brunes ofron tani çmimet më të volitshme për ju. Alfa Relax 3500 euro, Marti 2400 euro dhe Serena 2200 euro. Gjithashtu, mund të blini me këste me interes zero, sepse Brunes paguan për ju interesin e kredisë pranë Union Bank. Mirë se vini te Brunes. Lajme të shkëlqyera për të gjithë ju klientë me kontratë Vodafone. Ju prezantojmë kartën e re Vodafone American Express nga Alfa Bank. Përdorni kartën tuaj të re Vodafone American Express si në Shqipëri ashtu edhe jashtë saj, në të gjitha blerjet tuaja dhe përfitoni 5% ulje në faturën tuaj mujore të Vodafone. Tani, me kartën tuaj të re Vodafone American Express, ju mund të flisni më shumë, ndërkohë që paguani më pak. Aplikoni sot në dyqanet Vodafone dhe në të gjithë degët e Alfa Bank dhe karta do të jetë e juaja me komision zero. Karta e re Vodafone American Express, karta e kreditit që zvogëlon faturën e telefonit tuaj celular. Opinion mundësohet nga Vodafone.